Pulina për hir të pan po men pjesë në gara ndërkombëtare Horizon Cup Artistic Gymnastic, i cili do të mbahet në Selanik në Greqi me datat 9 dhe 10 nëntor e do të ketë përfaqësuese të ndryshme pikërisht nga vendi ynë nga Kosova, atletë të ndryshme të cilët e kanë nisë këtë rrugëtim përmes një lidhje direkte do shkojnë pikërisht në Selanik, atje do ta kemi trajnerin e këtij e klubi shqiptar Imerin, i cili do na flas për në përgjithësi për gjitha pjesëmarrjet e atletëve, pikërisht nga Federata e Gjimnastikës së Kosovës. Po besoj që trajneri është bashkë edhe me njërën prej atletëve, se kë do ta kemi, do e kuptojnë së bashku. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje të shtatë, përshëndetje shiqësuesve të televizorit të programit të mëngjesit. Po, faktikisht Shqipërim qenke me shumë atlete. Janë të gjitha këto vajzat të cilat do na përfaqësojnë. Për pat mirë kemi shumë gjimnasti nga Kosova, të cilat janë talente të mëdha të gjimnastikës së Federatës së Gjimnastikës së Kosovës. Jemi këtu në Selanik të Greqisë, në garën e cila do të mbahet siç thirret Horizon Cup. Në këtë garë do të mbahen mbi 10 shtete të përfaqësuara, domethënë në këtë garë dhe mbi 200 gjimnast. Ndërsa ka fat Federata e Gjimnastikës së Kosovës të merr pjesë me 9 gjimnast, 5 trajnera dhe doktoresha cila kujdese për këto vajza. Ok, na i prezento pak vajzat. Vajzat, kemi vajzat Sara Flona, Rea Berisha, pastaj është Floja, është Vera, Flonza, Jara, Olta, Adria, Djelona, Elena, Vora dhe Fjara Dragusha. Ok. Këto janë vajzat të cilat të përfaqësojnë Kosovën në mënyrë denitoze, besoj dhe shpresoj që trajnerat të kanë bërë përgatitjen e tyre maksimale që këtu të na përfaqësojnë në mënyrë përfaqësim të denitas. Po, a Shqiprim, si ka shku përgatitjet në përgjithësi? Përgatitjet po besoj i keni krynë në Kosovë, mandej keni udhëtu për në Selanik? Po, normal, duke ditur infrastrukturën e Kosovës, si që kemi pushët Kosovë, normal që vullneti i madh dhe ambicitë e mëdha për këtu vajzat na kanë sjellë këtu, për shkak që kemi pas pjesëmarrje dhe me pas garë me shtetet të cilat kanë kushte i pastruar shumë të mëdha sa Kosova, mirë po vullneti i madh dhe mënyra profesionale trajnerat që e bëjnë, besoj dhe shpresoj që këto vajza të na bëjnë krenar dhe do të kthejnë medalje të sjellë. Besojmë edhe ne. Po gana në përgjithësi është një gane madhe, po besoj do të ketë pjesëmarrje nga vende të ndryshme. Gora është gorë shumë e madhe, për shkak se kemi mbi 200 gjimnast dhe mbi 10 shtete të Evropës, dhe normal që gora është shumë e madhe, mirë po ne besojmë dhe shpresojmë që do të arrim sukses. Normal në këtë gorë ne kemi orë dje, mirë po jemi adaptuar me tatamin, florin, pastaj edhe elementet të gjimnastike të ndryshme, kështu që edhe sot kemi ushtrime dhe nesër mbas nesër është gora. Nesër do të mbahet trove ekuilibrues dhe kapërcimin, ndërsa mbas nesër do të kemi flor dysheme dhe paralelen e shkallëzuar. Kështu që vajzat kanë ambientuar me ambientin, kemi bërë përgatitjet e mjaftueshme dhe besoj që do të përfaqësohen në mënyrë dinjitoze nesër dhe mbas nesër në garë. Po, shqiptarët se arrihet pjesëmarrja në gana të tilla, është e vështirë me 100 pjesë të tyre, duhet shumë punë. Normalisht është kujdesur sekretari Amiri dhe besimi domethënë është i federatës, është president i federatës, këta kanë aplikuar dhe na kanë ftuar normal që aplikimi bëhet më herët, për shkak se duhet bëhet aplikimi më herët, na kanë planuar dhe ne kemi ardhur këtu të përfaqësojmë Kosovës në Federatën e Gjimnastikës së Kosovës. Okej, nuk e di nëse njëna nga vajzat do na flas, por na fol pak për emocionet që kanë momentalisht. Okej, tani kemi Rea Berinçë dhe Sona Flona, të cilat do të flasë dhe do të tregojnë më shumë të tyre për gjallë. Rea dhe Sona, përshëndetje fillimisht për juve. Përshëndetje. Si jeni me emocione? Si keni kalu gjatë rrugëtimit, si kanë shku për nga ditjet edhe tashmë pritni vetë se nesën edhe pas nesën t'jeni pjesë e ganës, po e ndjeni atë konkurencën? Une nuk kam shumë emocione, kështu në pjesën psikike, por normalisht kam emocione dhe jam shumë e gëzuar që jam pjesë e ekipit kombëtar të Kosovës dhe jam shumë e gëzuar që mund ta përfaqësoj Kosovën në mënyrë sa më të mirë dhe do ta bëj më të mirën time. Po ti Sona? Edhe unë asu nuk kam emocione dhe jam shumë e lumtur që ko e përfaqësoj prapë Kosovën, nuk është era e parë dhe shpresoj që të fitojmë. Okay. Si keni hynë botën e atletikës? Jeni pjesë tash e disa vite apo
Unë ushtroj që 5 vite dhe mua gjithmonë më ka pëlqyer sporti dhe gjithmonë kam qenë shumë aktive dhe më përshumë që më kanë ngrejt dhe më thënë gjimnastika dhe më shpresoj që ta vazhdoj. Edhe unë jam që 5 vite dhe gjithmonë kam pos dëshirë që të jetë e aktive dhe pasaj e kam zgjedhur gjimnastikën si sport. Ok, gjithësi, si grup, po jep një energji të minë edhe jeni shumë shpresdhënës, po shpresoj që keni me pas sukses që të gjitha vajzat në një panaqitje sa me dinitoze dhe pa emocione, ashtu si që keni pas edhe panaqitje tjena si pas trajnenit. Shqipërim, në bazë, si që po e shohim, vajzat janë të klubit Kulina, apo janë vajzat në përgjësit cilat janë në kuadrët federal? Së gjimnastikës së Kosovës. Ne këtu nuk kemi ardhur si klub individual, por kemi ardhur të përbatsojmë më Kosovën. Këtu jenë duke marrë pjesë klubi Vushtreja, Kulina, Fush Kosova dhe Elita. Edhe Ardhëmëria, kemi edhe klubet të tjera të cilat kanë potencial të madh që ushtrojnë Kosovën, mi po këtu kanë fituar pikë që të vinë këtu dhe të përbatsojnë Kosovën. Po, në cilat disiplina do të garoni? Disciplinat në gjimnastike në artistike për vajzat janë 4 disciplinat, është parteri flori, është rrave për librus, raje janë shkallëzuar dhe janë papërcimet, bërsa si se ceka edhe me heret, parterin dhe të kemi dhe e trane për librus të djelen, dërsa kështu në nese dhe të kemi parajin e shkallëzuar dhe dhe të kemi edhe papërcimet. Kështu që ne besojmë dhe shpresojmë që Kosova, Federata e Gjimnastikës së Kosovës, bashkë me trajnerët personal, që cilët janë trajnerët të specializuar për këtë punë, besojmë dhe shpresojmë që do të sillen medaljen dhe pse jo të përfaqësojmë Kosovën në mënyrë sa më të mirë. Po, ka shtete tjera, cilat janë prezente aty edhe që keni shumë me bazë takim? Është Slovenia, Kroacia, Belorusia, kemi Azerbajdzhanin, kemi shtete të tjera, është Greqia, mirë po, e cika dhe ma erët, konkurenca është mjaftë e modhe, të merë shpjes në një vend të cilin e kanë kushtë, që shumë atë investuar në më zhvillu me se ne, është shumë vështirë, mirë po tregova, ne kemi fit luftarak dhe besojmë dhe shpinsojmë që me investuar që kemi të imposhtu të lojtë. Po, në cilën disiplinë mendoni që do jeni më të fort? Në parter, në flor, do më dojnë mendoj që jeni më të mirë se se në tirat, përshkak që vajzat të janë përgaditur më mirë dhe partijen e kemi pasur qyqë më herët të regulluar se sa shtetet e tira, ndërsa elementet dhe gda tira nuk i kemi pasur përshkak që duhet të kemi dyshek të shruar dhe të kemi një bazë më të mirë, ndërsa Kosova nuk i ka këtu për fatkeq, mi po besoj që në të arën do të regulluar edhe këtu pëse ju. Po, ishëm dalë pak edhe të klubi, më qenë se i përmendëm detajet e ganës, po ishëm dalë pak edhe të klubi dhe nga pjesa e themelimit e tutje, po shohim që duket se interesimi pas viti vetëm sa po vjen në bazë dhe të numrit të vajzave që po shohim, ka edhe djem si është klubi? Ok, ne kemi orë si federat dhe jo si klub, interesimi është mjaft të madhe të mive për gjimnastik, atje në Kosovë ka interesit mjaft të madhe për shkak që e përshohëm opozitetin, përshohëm se shumë fëmi përrinë telefona, edhe teknologjia ka avansu në dërsa sportin, nuk përpërdojnë ashtu si qdo dhe ka ndaj këtu vojza, i ka ndëm gjitha, kanë sakrifiku dhe kanë orë të ushtrujnë dhe të përfaqësojnë Kosovën. Është arritje mjaft e madhe dhe unë besoj që të krejnë medalje dhe pse konkurenca është shumë e fortë. Kështu që vojza tani do të shkojnë përgaditjen për shkak se kemi ushtrime, dhe unë ju përshëndes gjithë dhe programin e mëndjesit ty dhe gjitha ta shqipë nga shqipë. Faleminderit shumë Shqipërim, faleminderit edhe gocave të cilët kanë gjithë kohë dhe i kemë bledhë aty. Ju dëshirojmë shumë suksese dhe momentin nuk kemi dyshim që do të kthejeni me një medalje. Ju presim Kosovë dhe pse jonë studion e hashtag Gjesit. Faleminderit shumë, faleminderit. Ishte knatësi, gartë të mbarë. Mirë bashkë.